Ndërsa te pjesa të tjerat jo, vëlla. A tash ti po thu shumë ma mirë, shumë ma rëndësishme është pjesa e punës, këtë aspekt me i dhonë punës një shans dytë, e mos me i dhonë dikujna që e një me vitet tona, dikujna që ke kalu Po qaj- kush po shumë. Me, shumë me ti të punë lëndon. vjetoj, apo kupton? Një person që ti e don mas shumë ti, edhe Nas ti duhet me shku ki te bo gjithçka ekstremja e mas shumë ti, gabimeve. po me që aty ndodhin krejt problemet, Po, që veç aty duhet me shku te ekstremja nuk ka e gabimeve. ekstrem. Veç një sen ma i vogli, për shembull, kur të bën ty me dal jashtë vetës, të qaj person që ti e don, e don shpirtnisht, qaj të lëndon mas shumë ti. Qëre, kjo Se to e unë kena për shembull kriju na na. dy njifemi në Dafinën. Ti mu thu na njifem qysh njifemi, do të thonë kështu. Ti thuj mu gjithë ditën e gatë çka dush. Mua as nuk më bë përshtypje hiç. Pse? Se unë nuk kam ku me di çfarë raporteve me ty. Apo kupton, të njoft në aspektin që shto, të njoft në më thonë përmes. Ama një person që unë e rri me ta, e ndaj të mirën, e ndaj të keqen, e ndaj gjithçka që ka me ta, edhe që ai më lëndon mu, Këqyre, këtë konspiracion e kena bu na vetë, ai që don, ai të lëndon, shumë e gabushme është kjo. Jo, Është ai që mundësishme. don, nuk Jo, ai don. që Është don. shumë, jo, është shumë e Jo, gabushme. edhe na Mënyra shta që she the ti, unë e mora që ashtu, a din se qaj që don të lëndon. Jo të lëndon, qaj që don, pe që ati lëndohna në qofë se ai më thot mu një diçka që mu nuk e më pëlqen. Unë për shembull i kom dy vllazën. Unë me vllaun e madh i kom raport.